Për zorat anë dërmjet tyre, edhe mësë me dalë me deklarat në kundër fës. Apo vajtosh me mu? Jo, kretë procesi i zbulimit... Zdo të mullë ata me fule? Jo, që po du me dalë dika tjetër. Kretë procesi i publikimit të letrës kërkim faljës, për mua është totalisht i gabum. Këtë s'ka pasë nevoj. Po dhe s'ka pasë nevoj? A jo në thyrë regullat, po. A po thamë në s'ka pasë nevoj? A e kanë marë dënimin, po. E pëse s'po vajtojnë? A u kry misioni, po, te kime arkivu fletën mrena, është qështje e brena. Po te moje që të mrena. Në regull jemi, vazhdojmë tutje, që kjo atash i vendos... Po do më rëllit nga këndvëshlimit tifozit. A me ndonë që ka qenë e nevojshme të publikohet kjo kërkim falje? Vi vendosë në snajper kësa ta prejme. A i ka vënë në pozit keqe futbolistët. Ata e kanë bërë gabinit. Ati që shemë mënoj, unë e mënoj që... Dere dikon po. Mas vendimit që është marrë bi federatës, dhe më thonë... I lutem. Falë. Dagëzit. Ko lidi, më stanin se debat është në nëzikë. Ma kanë zekë a rikën, edhe ma ka... Këse problem. Jo, ati që shemë mënoj, në një farë mënyre, mas vendimit marrë për federatës, ka posë shumë komente, mas deklarimeve të litarve vetë, si që cek edhe të doni në intervistat e lillet e sanë që ka thonë, që federata ka bo se ka bo kja, edhe unë e mene